Projekti i UNAZ-së së madhe në Tiranë ka krijuar problematik serioze për banorët e selitës së vogël në njësi numër 5. Për qenulluana ta ngren shqetësimin se në projekt mungon sistemi i tubacioneve, çka do të thotë se me nisjen e shirave të parë, kjo zonë përmbytet. Ne jemi mbi 10 familje që përmbytim nga ujrat e shiut dhe ujrat e bardha të sa herë që ka shi. Përmbytja e fundit që në vitin 18 dorë 2014 që banesat tona hini mbi 1,20 m ujë. Ki problem sot po është ngatruar edhe më tepër pasi është bëkim muri këtu siç po e shohim, mbi 2 metra që jo katet e para të bardhesës apo do mbi edhe katet e dytë. Pasi këtu është shumë problem ujrat e shiut se gjithë selitës mblidhen në këtë pikë, se kjo është pika më fundore e kësaj zone. Cila është ndryrja që kërkoni ju? Ne kërkojmë që këtu të bëhet puseta shkarkimi. Nuk janë bërë puseta. Jo. Edhe ato puseta tani që janë bërë ndryrën tonë, për mendimin tonë, janë tubacione shumë i vogël. Janë ende në kohë për të vendosur puseta sepse patjetër plus që kjo është vepër e madhe që ka edhe shpenzime suplimentare, nëse që në kohë mund të bëhet asi projekt shtesë dhe kjo gjë realizohet. Dhe ne eliminojmë një rrezik shumë të madh përmbytjes. Prej muajsh këta qytetarë janë drejtuar në rrugë zyrtare institucioneve përkatëse për të kërkuar ndërhyrje në projekt, por deri tani askush nuk i është përgjigjur. Në anë zyrtare, kujt i keni drejtuar kërkesë për zgjidhjen e këtij problemi? Prej Ministrisë së Transporteve, që përmban drejtorisë rrugëve dhe Këshillit Bashkiak, njësisë 5. Sa shohun që në muajin nëntor të vitit që lan pas, nuk keni marrë ende një përgjigje? Jo, asnjë përgjigje. Kanë ardhur, kanë parë në vend, do të zgjidhim, na kanë thënë kur ndërtohet UNAZ-a e madhe. Mirë, për projekti thot firma zbatuese, këtë projekt thot ne kemi asnjë gjë në projekt, kështu që ne zbatojmë vetë projektin. S'mund të dalim jashtë projektit. Me që është në kohë, është në ndërtime sipër, bëhet shtesë projekti nëse s'është vënë projekt. Po tani kohët e fundit kemi njoftu me 28 i zotin Erjon. Edhe nga kisë kemi marr asnjë lloj përgjigje. Po nëse nuk vihet dorë realisht, ç'ndodh këtu në dimër? Parë këtu do bëhet liçen artificial për të mbjellë peshk. Shiu i parë që do bie, u garantoj që këtu do ketë mbi 2 metra ujë. Se s'ka nga të shkon ujë. Në lanë s'ka si të del. Me 500 para në projekt. Një moment, dito, ti falimderit. A një mishi, o zëtri, po të jeshtin me një tim dhe flasit ndryshe, a një mishi poshtë mund ka fut 1 metrë gjithë ujë në shpi. Ka ndalë jashtë për drimi, totalisht njëri se jemi nga 6 erim bëjtër. Jashtë kamerës, edhe inxhinier ndërtimi e pohojnë këtë munges në projekt, por nuk pranojnë të flasin.